Të nderuar të ftuar, mirë se keni ardhur në ceremoninë e diplomimit të studentëve të shkëlqyer të Epoka University. Një duart vëpitje për profesor doktor Güngör Turan. Stafit akademik, mirëmbrëma prindërve, të cilët jam e bindur janë super të emocionuar sot, por mirëmbrëma mbi gjithve studentëve, të cilët sot realizojnë ëndrën e tyre të shumë pritur. Për hir të së vërtetës, unë jam shumë emocionuar sot, sepse është hera e parë që prezantoj një ceremoni të ndarjes së diplomave. Kjo ndoshta për faktin se përpara 4 vitesh unë isha një lloj si ju student. Hodha atë kapelen e famshme, e cila fatkeqësisht ra 2 mm larg hundës zyshës time pedagoge. Kështu që kujdese nuk është ajo buqe tajnuses që e hidhni sa më larg. Përpos kësaj, shpresoj vërtet që mbrëmja sot me tjetë kurorëzimi ëndrave tuaj të jetë eksaktësisht ashtu siç e keni imagjinuar në ëndrat tuaj dhe të mbetet një copës jetë e paharruar. Ashtu siç i ka hije një ceremonie të rëndësishme, një ceremonie me cë të madhe. Do të nisim me himnin mbi himnet, në fakt, atë që na e bën të na rrah fort të zemra kur qezi, dhe për më tepër, atë që këndohet në evente të rëndësishme si ky. Kështu që ju kërkoj të gjithëve të ngriheni në këmbë për të kënduar bashkërisht himnin e flamurit. Ashtu siç duhet të mbrëmje të rëndësishme.
Ndaj mua më duhet të shpenzoj dy fjalë dhe të kujtoj që Universiteti Epoka u krijuar në vitin 2007 si një nismë e shoqërisë turgutozale education dhe të gjithë atyre akademikëve të suksesshëm, të cilët vendosen të kthehen në vendin e tyre dhe të ndikojnë dhe të ndihmojnë në arsimimin e brezave të rinj. Sot Universiteti Epoka është ndër institucionet më të përzgjedhura të arsimit të lartë. Kjo sepse ka tërhequr pranë vetes padyshim studentët më të talentuar në auditorët e tij, dhe jo vetëm kaq, por është kthyer në një faktor shumë të rëndësishëm ndërkombëtar. Të gjitha këto gjëra ju e dini më mirë se unë, nuk është se ndodhin rastësisht, ndodhin sepse ka një punë kolosale mbrapa, një punë të rëndësishme të stafit akademik të kualifikuar vendas dhe të huaj, sigurisht të stafit administrativ dhe mbështetës e fundit, por jo më pak e rëndësishme, dhe të një infrastrukture moderne të një kampusi universitar. Do ta nisim me fjalimin e parë për sonte. Ai që padyshim mbetet lideri juaj, ai që shëndon në krye, Profesor Doktor Güngör Turan. Your Excellency, Ambassador of Japan to Albania, Honorable Minister of State for the Protection of Entrepreneurship, Honorable Rectors, dear staff members, dear parents, distinguished guests, and dear students. On behalf of Epoka University, I would like to welcome you all to the graduation ceremony of the class 2019. A ceremony like this represents an important event for students that celebrate the successful completion of their studies and their entrance into a new stage of their lives. It is also a special moment for the academic staff who can reflect on the achievement of the year before starting planning for the new academic year. And of course, it is a special moment for parents who take pride in seeing their investment in concern, love, and money for their children's future materializing in a solid achievement. Epoka University is a young and dynamic university founded by Turgut Özal Education Company, which also operates the chain of the reputable colleges in Albania. Epoka University has managed to become an international university within a short period, reflected in the diversity of its staff and students. It has also managed to establish a very good reputation in the country and the region. The education provided at Epoka University is compatible with both the Bologna and the American systems, and this has greatly facilitated the international mobility of the students. Since its foundation, Epoka University has encouraged the conduct of scientific research, involvement in international projects, as well as the organization of many international conferences. We remain committed to ongoing contributions to education, research, and innovation
the national and international level. At the same time, we would like to thank to the public authorities, our partner universities, and of course, the Albanian people for their continuous support. The participants, universities create value for society. They are the most important tools of development. In today's world, knowledge is the main driver of economic growth. We strive to equip our students with all necessary skills and qualifications demanded by an increasingly interconnected global economy, and as such, we contribute to the improvement of the human capital in the country. This will not only serve as a fundamental precondition for sustainable growth in the future, but it will also facilitate the process of Albania's accession into the European Union. Dear Epoka staff, today we are all very emotional, happy, and proud. I take this opportunity to thank you all for your commitment and efforts in helping our students to grow not only professionally, but also personally. Dear parents, we are thankful that you have entrusted us with your most valuable treasure. Be sure that since the beginning, we have valued your confidence, and it has been a motivation to improve ourselves every day. Dear graduates, universities exit because of students, and you define our value. Your success in life is our success too. Today, you will graduate, but this does not mean that we will be apart. You will join our alumni community who have managed to be highly successful in their professional and academic careers, both in Albania and abroad. We are confident that we will be able to continuously meet with you through the alumni reunions and other related activities. Please come back to Epoka and share with us your achievements as well as your opinions and suggestions on how we can further improve our university. Your feedback is highly valuable to us. At the same time, please do not forget that your university studies are just the beginning of the process of lifelong learning to update the skills and to adapt to an ever-changing environment. And finally, we know that life teaches us more than the books. Dear participants, at the end of my speech, I would like to thank you all for your participation and also wish our graduates every success in their professional and academic lives. Thank you very much again. Faleminderit vërtet shumë. Ishte rektori i Universitetit Epoka, profesor doktor Güngör Turan, ndërkohë na ka nderuar me praninë e tij, edhe ministri i Shtetit për mbrojtjen e sipërmarrjes, një duar trokiti e lutam për zotin Eduard Shalsi. Do të bëni fjalim. E bëj një fjalim.
Po kënaqeni? Si po ju duket? Okej. Okay. Shoh studentët që janë shumë të lumtur që kanë arritur në ditën që do të hedhin më në fund kapelen e tyre. Zoti Eduard Shalsi. Nderuar rektor, nderuar dekan, dashur student, dashur prindër, stafit të universitetit, shumë faleminderit që më bët pjesë të një dite të veçantë dhe pranova me shumë kënaqësi ftesën për shkak se e dish do të thotë të kesh një diplomë të epokës. Dhe desha t'ju shpreh mirënjohjen që keni arritur të ndërtoni një universitet ku mjafton të thuash emrin dhe kam konstatuar nga biznesmenët të paktën dhe jo vetëm që reputacioni është fantastik. Ndaj pranoni së pari komplimentet. Ndërkohë që moment emocional për shumë nga ju, do doja që edhe brezi ynë të kishte ndjerë një atmosferë tillë, por profesor Lisieni e di, 30 vjet përpara kur ne kemi mbaruar universitetin, nuk kishte ceremoniera të tilla. 30 vjet përpara kur ne mbaruam universitetin, nuk kishim të lirë të zgjidhim se ku do punonim. 30 ca vjet përpara kur unë fillova universitetin, nuk e zgjodha dot degën që doja. Dhe më quan për biologji kimi dhe do doja të ndaja shumë shkurt disa eksperienca të jetës time duke menduar që modestisht do të shërbejnë dhe ju. Na e zgjodhën të tjerë degën, nuk e zgjodha vetë, u diplomova për biologji dhe kimi në shkencat e natyrës. Dhe kur mbarova universitetin, na emrua në fakt në disa zonat larkta, por tani kthej kokën pas dhe nuk më vjen mirë që nuk përballa sot kohë me disa vështirësi. U shmanga duke dashur që ndroj në Tiranë. Në fakt, një këshillë kam për ju sot. Mos ju shmangni vështirësive. Në jetë, ato do t'ju bëjnë më të fortë. Kur kthej kokën pas, nëse një gjë do të kisha bërë ndryshe, do të ishte që do të provoja një nga ato eksperiencat në disa fshatra të largët veriut, por do më kishin shërbyer, do më kishin rrit më shumë siç më rritën disa vështirësi më pas. Qëlloj që të punoja si mësues në shkollën dhe të verbërve. Dhe e aso kohë nuk isha ndjerë se sa i privilegjuar dhe sa mirë njohës duhet isha për shkak se nuk isha i privuar nga disa gjëra që i pashtë jetonin. Takova disa të verbra aso kohë, ishte viti 91-92, jepja mësim dhe në faktu trondita fillimisht. Po tronditja e la vëndin pasaj një ndjenje tjetër që ishte jashtëzakonshme, kur shije disa njerëz privuar nga mundësia për të parë, kishin disa aftësi të tjera, kishin një zell për jetën, një dëshirë për të mësuar, ai sa më inkurajuan që përveç se tisha mirënjohës, ta shija jetën me një sy tjetër. Jeni mirënjohës për ato që kini, ndërkohë që vlerësoni maksimalisht edhe ato kategori të cilat parashyhet natyrës, Zotit, për ato që besojnë Zot, nuk i kanë pasur këto mundësi, megjithatë luftojnë fort një jetë. Dhe ato ishin një moment inspirimi dhe një eksperiencë fantastike për mua. Po ishte vitin 92 kur Shqipëria nuk kishte ç'o fronte. Dhe shokët e mi më thonin, ç'bën në Tiranë? Jep mësim në përshkollat e Tiranës, hajde në Itali, hajde në Greqi. Dhe unë jam një nga ata që e provuan dhe emigracionin. Nëse prindit kishim mësuar me libra, nëse na kishin instaluar fort në mendje të arsimuarit, vitin 92 më gjetin nëpër rrugët e Greqisë, ishujt e Greqisë. Dhe jeta, thot John Lennon, i ka një shprehje të bukur, thot jeta është ajo që ndodh ndërsa ti po bën plane tjera. E ndërsa unë bëja plane, në fakt, Greqia më dhe migracioni më kaliti. Bëra disa lloj punësh për cilat sot, jo vetëm që nuk vjen turp, por për kundrazi, them fatmirësisht kalova nga disa vështirësi. Dhe e aso kohë kemi qënë privuar nga ato që na privon të gjithë sistemi. Por në fakt nuk isha parë disa anë të vështirat jetës. E ato vite që qëndrova në Greqi, në fakt më shërbyen për të kuptuar që
Jeta ka të përpjetat dhe të atpjetat e saj. Një gjë vlen ta fiksoni mirë që nuk duhet të dorëzojni. Në asnjë moment. Nuk humbet ai që nuk fiton, humbet ai që nuk dorëzohet. Ndaj mbani më mirë nëse doni të fitoni, mos u dorëzoni kur përpara vështirësive. Qëllova që të kthehen pastaj në Shqipëri nuk mund të qëndroja dot më gjatë. Por biologjik I mi nuk ishte në një degë preferuar. Ndaj u intervistova për herë të parë, për herë dytë, herë në kompani private, herë në shtet, herë në biznese të huaj, herë në biznese shqiptare, dhe në fakt nuk e mbaj mend se sa herë dështova. Dhe isa një moment, ishte e teta, e nënta, e dhjeta herë, nuk e di, po mbaj mend që isha I demoralizuar në fakt, kur në një nga intervistat më dha mundësia për të punuar në të barën bank private në Shqipëri. Do thoni ju çka të bëj një biologjik I mi që hy punë bank. Bankat e huaja së kohë kërkoni njerëz me eksperiencë, po kërkoni edhe njerëz pa eksperiencë. Por me mundësi komunikimi dhe një gjuhë të ndryshme. Në migracion dhe ngriqim mësova një gjë që sa më shumë armë të kesh me vete dhe këtu nuk e kam fjalën për armët klasike, po e kam fjalën për gjuhët e huaja, komunikimin, aq më I përgatitur je nesër. Dhe nëse ishte një diçka që më ndihmoi, ishte pikërisht ajo që bëra në Greqi, ku perfeksionova 2-3 gjuhë të huaja. Pra, ju sot diplomoheni dhe arsimimi është I rëndësishëm, por mos harroni një gjë që është kapitulli I parë I jetës tuaj. Mësimi dhe të mësuarit është një proces që nuk duhet të ndaloj kur. Kjo më bëri që gjatë viteve që punoja në bank, unë të ndryshoja zanatin nga biolog, kimist, themi, në bankier. Por, mu desh shumë sakrific, kur tjerë të largoheshin nga banka, ishim një grup shumë I ngushtë njerëzish që vazhdonim, edhe për shkak se donim të kompensonim ato mangësi, ato njohuri. Po për një kohë gjatë na u desh sakrifikonim shumë dhe me krenari kur u largova nga banka kisha filluar si kashier, ndërkohë që bankën e lash si një titullar, kur më kërkua të shërbej në një kompani më të madhen të sigurimeve. Një vit, një eksperiencë e jashtëzakonshme, shumë e lodhshme, por jashtëzakonisht interesante. Diferenca midis të punuarit në një kompani private, me norma, rregulla, standarde dhe në shtet, ku për hir të vërtetës, u ndesha për herë të parë me faktin e mungesës meritokracisë, faktin e ndërhyrjeve, faktin e gjërave që të kërkonin që nuk kishin lidhje fare me performancën. Por ama, më përgatiti akoma dhe më shumë. Sa që kur largova nga kompania dhe dash dorëheqjen e parevokueshme, një telefonat dhe një insistim I vazhdueshëm I kryetarit bashkisë, aktualisht kryeministrit të Shqipërisë Edi Rama, më bëri që jo pa hezitim të bashkohesha bashkisë Tiranës, ku pata nderin dhe privilegjin e madh punoja dhe të kontriboja për shumë vite. Kthej kokën pas, arrit kuptoj se çfarë ndryshoi gjatë kohës që punoja në bashkinë e Tiranës. Dhe janë shumë gjëra që mund të them, por një e mbaj mend mirë, se çfarë do të thotë ti shërbesh të tjerëve. Sa e rëndësishme është një jetë, ca gjëra I kuptojmë me vonesë, po jeta fillon merë një kuptim tjetër kur vihet në shërbim të të tjerëve. Ndaj, miqtë e mi të rinj, mos harroni që ju mund keni çdo gjë në jetë nëse do ndihmoni sa më shumë njerëz të kenë ato që duan. Unë mund të vazhdoj, por thjesht dua t'ju them se festojeni këtë moment dhe është një rrugtim të cilin duhet ta dizinjoni në një mënyrë të tillë sa që në perëndim të moshës të ktheni kokën pas edhe të ndjeni krenar për jetën.
jipini kuptim jetës. Jetoni çdo ditë duke pyetur veten, a jam unë sot më I mirë nga çisha dje? Çfarë mësova? Zgjidhini njerëzit me cilët qëndroni, largojini qaramanët, largojini ato që ankohet dhe bëhuni zot të fateve tuaja. Dhe jam I bindur që kur të ktheni kokën me krenari do thoni ishte një jetë që ja vlente të jetosh. Edhe një herë shumë faleminderit për mundësinë që më dhatë dhe uroj rrugtim të mbarë. Faleminderit. Faleminderit Zotit Shalsi për fjalimin frymëzues edhe për ne që kemi kohë që kemi mbaruar shkollën. Tani vjen një moment krejt I veçantë, sidomos për prindrit, sepse do t'i marrin këto plakatat, jam e bindur do t'i vënë në mes të shtëpisë, që t'i shohin të gjithë, që t'i shohë ai komshiu që e kanë një natë, që t'i shohë ai kushërin e tretë që se kanë më shumë sy të mirë. Kështu që me kënaqësinë më të madhe, ftohen në skenë dekanët e fakulteteve për dhënien e plakatave për rezultat për studentët me rezultatet më të larta në nivel universiteti. Kështu që ftojmë dekanin e Fakultetit të Arkitekturës dhe Inxhinierisë, profesori asociuar Dr. Sokol Dervishi për të nderuar studentët. Përshëndetje. Profesori asociuar Dr. Sokol Dervishi nderon studentët me rezultate të larta. Ari Gjerazi, inxhinieri kompjuterike. Ndërkohë që na vjen plakata. Joan Mihali, inxhinieri elektronike dhe komunikim digital. Sukses e vazhdimësi djemve. Faleminderit Zotit Sokol Dervishi. Po sigurisht bëhet edhe një foto, sepse siç thot brezi yr, nëse nuk e fotografon një moment, do thotë që s'ka ndodhur kurrë. Qëndrojnë ndërkohë studentët me mua në sken. Çuna, e kuptoj që jeni shumë të emocionuar. Ftojmë dekanin e Fakultetit të Shkencave Ekonomike dhe Administrative, profesor I asociuar, doktor Salies Gjan. Profesori asociuar Dr. Salies Gjan nderon studentët me rezultate të shkëlqyera nga ky fakultet. Armela Ajdini, Bank Financë. Teksa po vjen, është që I shkëlqejnë sytë dhe me të drejtë. Bank Financë. Rivaj Ljazi, e cila për çështje personale nuk ndodhet këtu, megjithatë mbetet suksesi një plakate që do të qëndrojë në shtëpi, padyshim. Redi Kurti, informatik ekonomike. Gjinaj,
informatik ekonomike. Faleminderit zotës Alies Xhan. Studentët ndërkohë qëndrojnë me mua dhe vijojnë me Fakultetin e Drejtësisë dhe Shkencave Sociale. Profesori asociuar, doktor Lisen Bashkurti. Do të vijoj të nderoj të gjithë studentët e shkëlqyer të Universitetit Epoka, që jam e bindur janë më të emocionuar se kur, aq më tepër kur renditen ndër emrat më të rëndësishëm të universitetit duke marrë këtë pllakat. Anda Kruetani, Shkenca Politike dhe Marrëdhënie Ndërkombëtare. Shima, Shkenca Politike dhe Marrëdhënie Ndërkombëtare. Faleminderit zoti Lisen. Ndërkohë përpara se ju të kryeni atë ritualin shumë të lezetshëm, dhe ju e dini për çfarë kam fjalën unë, apo jo? Okej, ta zbuloni pas pak. Bëni një foto të gjithë bashkë, një nga ato fotot që postohen këtu në Instagram. Një ritual që mua më bëri personalisht shumë përshtypje në Universitetin e Epoka, dhe ishte edhe ky skalitjes së emrave në atë trungur e dijes. Domethënë kisha parë kështu pemë të cilat kanë mbi të inicialet, zakonisht i vendosin të dashuruarit, por kjo ishte komplet tjetër nivel, sepse ishte një trung dije dhe me emrat e më të shkëlqyerve të universitetit. Kështu që ju ftoj të gjithëve të vijoni dhe të skalisni emrat tuaj në trungun e dijes. Nisim me Ari Gjerazin. Ja që duhet në njërë në jetë të mësosh edhe të ngulisht në i gosht. Vjoj me Joanin. Joan Mjali dhe kësa skalit emrin e ti në trungun e dijes. Armela Aydini. Bora Boraj. Redi Kurti. Giovanna Ginai. Anda Kruetani. Dhe Greta Shima.
Ja pra tek janë të skalitur për gjithnjë emrat tuaj aty. Do të keni dhe foton me siguri që t'ja tregoni të gjithë vetë ta smadhoni aty ta vendosni mes shtëpisë ta vendosni. Në emër të më të mirëve të Universitetit Epoka, përfaqësues nga secili fakultet do të bëjnë përshëndetjen e tyre. Kështu që për Fakultetin e Arkitekturës dhe Inxhinierisë, të diplomuarin e Inxhinieri Elektronike dhe Komunikim Digital, Joan Mihali mban fjalimin e rastit. Të dashur bashkë student, prindër, profesor dhe pjesëtar stafit të universitetit. Dëshiroj t'ju përshëndes të gjithëve dhe t'ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë ceremoni diplomimi, e cila për ne studentët shënon fundin e një kapitulli të rëndësishëm të jetës sonë, por edhe faqen e parë të kapitullëve pasardhës. Po të kthehemi pas disa vite, kur kemi shkelur për herë të parë në këtë vend, mund ta kuptojmë se sa shumë kemi ndryshuar dhe sa shpejt ka kaluar koha. Ishte një udhtim në cilin të gjithë kemi patur ulje dhe ngritje tona, gjatë së cilës jemi përballur të gjithë me shumë vështirësi, por që më në fund ja dolëm. Dhe tani kemi një botë të tërë përpara, të cilën do e kemi ne në dorë ta ndryshojmë. Gjatë këtyre viteve, shumë gjëra na kanë bashkuar me njëri tjetrin. Koha që kemi kaluar bashkë, ambientet e përbashkëta të universitetit, shqetësimet e përbashkëta, si provimet apo projektet, por edhe momente shumë të bukura, shoqëritë, batutat, ndjenjat. Në një mënyrë ose në një tjetër, të gjithë njerëzit dhe të gjitha eksperiencat të cilat kemi kaluar në këtë vend kanë lënë gjurmë te ne dhe do mbeten gjithmonë me ne përgjatë rrugëve të jetëve tona. Dëshiroj të bëj një falënderim Universitetit Epoka për krijimin e kushteve shumë të mira për studentët, për mundësimin e rregullit, të ambienteve, të bazës materiale, si edhe për stafin akademik të një niveli shumë të lartë në aspektin shkencor, komunikativ, bashkëpunues dhe mbi të gjitha njerëzor. Gjithashtu dua të falënderoj profesorët tanë për përkushtimin dhe për punën e tyre të palodhur ndaj nesh gjatë këtyre viteve. Dhe së fundmi, në emër të gjithëve, dëshiroj të bëj një falënderim të veçantë ndaj prindërve tan, të cilët gjatë këtyre viteve kanë qenë mbështetja jonë kryesore, si nga ana financiare, ashtu dhe nga ana emotive dhe shpirtërore. Ju falënderoj për vëmendjen dhe shumë suksese të gjithëve. Faleminderit Joan Mihalit, ndërkohë vjoj me fjalimin e radhës nga Fakulteti Shkencave Ekonomike dhe Administrative të diplomuarën në informatik ekonomike, Giovanna Gjinaj. Oh, okay. Them drejtën e mendoja më të lehtë këtë moment, por tani më kanë përthyer tërësisht emocionet, dhe njëkohësisht jam jashmase e lumtur të ndodhem përpara jush për të ndarë disi eksperiencën time. Tre vite më parë ne nisëm një rrugëtim dhe për një arsye apo një tjetër ne u gjendëm përballë Universitetit Epoka, si vendi ku që do të na ndihmonte për të bërë ëndrat tona realitet. Unë si studente informatikës ekonomike e mora shumë seriozisht, e dija se si do ta përdorja në fund pjesën e informatikës në të mirë të karrierës time dhe se si do të bëhesha një programuese e zonja. Mirë po harrova se përtej çdo objektivi që unë me zemër punoj dhe dua ta realizoj në jetë, do të qëndronin momentet e mrekullueshme që kam kaluar gjatë këtyre tre viteve në Universitetin Epoka. Teksa po punoja këtë fjalim, mbaj mend profesorin e statistikës, të cilin e shoh tani mes profesorëve, të na bënte një pyetje. Ai tha: "Okej, takohemi rastësisht pas disa vitesh dhe unë ju pyes: Mirë, çfarë mbani mend nga universiteti dhe nga koha që kemi kaluar së bashku?" Me shumë mundësi do t'ju kujtohen miqt që kemi gjetur këtu, me cilët kemi ndarë jo vetëm stresin para provimit dhe projektet, por edhe shumë të qeshura, batuta dhe momentet mrekullueshme. Dhe jam e sigur që se cili nga ju e ka nga një copës shumë të veçantë kujtimi, që edhe sa do vitet kalojnë do t'i rikthehet me shumë nostalgji.
Personalisht, mendoj se ky moment do të jetë një nga momentet më të veçantë për mua, që do ta kujtoj gjithmonë me mall, pasi ndodhem përballë pedagogëve të mi të mrekullueshëm, të cilët më kanë përgatitur me shumë dashuri gjatë 3 viteve dhe kanë qenë gjithmonë pranë nesh. Dhe mbi të gjitha ndodhem përpara familjes time, që më ka qëndruar gjithmonë pranë, që më duan shumë dhe më mbështesin në çdo vendim që unë marr në jetë. Ju dua shumë dhe shpresoj që t'ju kem bërë sa të pak krenare. Dhe hej, ne ja dolëm. Tani do bëjmë një duart rokitje shumë të fortë për ne, sepse hej, vërtet, kemi kaluar 3 vite me shumë punë, me shumë projekte, me shumë provime, kemi kaluar shumë sfida, mua nuk më mbetet gjë tjetër vetë se t'ju uroj më të mirat në jetë, luftoni gjithmonë për ëndrat tuaja që ato të bëhen realitet, dhe jam e sigurt që do të më marri malli shumë për gjithë ju, faleminderit gjithve që keni kontribuar dhe më keni dhuruar kujtimet paharrueshme. Faleminderit. Ishte Giovanna Gjinaj, faleminderit. Ndërkohë vjen me përfaqësuesin e Fakultetit të Drejtësisë dhe Shkencave Sociale, të diplomuar në shkenca politike dhe marrëdhënie ndërkombëtare, Anda Kruetani. Përshëndetje, edhe mirë se keni ardhur. Të nderuar të diplomuar të vitit akademik 2018-2019, staf akademik, prindër e familjar, rreth një vit më parë unë lexova një shprehje që vijonte. Është një ndjenjë e çuditshme kur je gati për të lënë një vend, sepse nuk do të mungojnë vëmë njerëzit që ti do, por edhe vetja jote në pikërisht këtë qast e në këtë vend, sepse nuk do t'jesh më kurri t'il. Shpejt që edhe ju mos mërziteni, do doja të falenderoja të gjithë profesorët që na kanë mundësuar një eksperiencë akademike shumë të mirë. Këto falenderime shkojnë edhe në emër të koleges time, Greta Shima, gjithashtu është një student e ekselencës. Filloj me dy dekanët, profesor Salius Gjan, për disiplinën edhe etikën që na ka imponuar, profesor Lisem Bashkurti, për eksperiencën që na ka dhuruar. Vjoj me profesor Islam Jusufin edhe profesor Jeshërina Zenela, i mësë shumë të prafrimitetin e ofruar, edhe që më shtynë të bëja një zidhja që shumë shpejt mund të ndryshoj jetën. Profesor Timothy Hagen, që na ofroj themelet e pa diskutushme akademike, edhe vjoj me profesor Avdi Smajlaj, profesor Rion Hitaj, profesor Resh Jubjana Vila, profesor Rion Gjoci, profesor Resh Eglantina Faruku, profesor Toma Anduman, profesor Resh Ardiana Braja, edhe profesor Sadula Jolmaz. Veçanërisht, dy falenderime speciale shkojnë për profesor Arjan Shahinin, që nuk është më pjesë e stafit akademik të epokës, por që më ka inspiruar të rritem si njeri edhe më pas si studenta, edhe së fundmi, por falenderime më të rëndësishme shkojnë për profesor Newton Mulletin, që përvec se ka qenë një profesor jashtëzakonshëm, ka qenë edhe supervizori i temës sime diplomës, edhe më ka ndihmuar të bëj punën më të mirë të mundshme. Së fundmi, do falenderoj edhe dy njerëzit më të rëndësishëm në jetën time, mamin edhe babin, që më kanë arritur të kultivojnë disa prej karakteristikave të mia më të mira, gjithashtu edhe ca të këqija, po s'ka gjë. Faleminderit për gjithë dashurinë edhe mbështetjen, që nuk do ketë kur të paguar. Gjithashtu do shtoja edhe kujtimin e gjyshit dhe gjyshes që ishin këtu për ta filluar vitin tim të parë, edhe nuk ishin këtu që unë ta finalizoja. Edhe së fundmi, përshëndes klasën time, që është klasa më e mirë në botë. Shpresoj që ky 3 vjeçar të ketë qenë po aq i paharrueshëm për ju, sa që ka qenë edhe për mua, edhe ju ofroj plot 3 vjeçar tjerë edhe më të bukur se këto të 3. Faleminderit. Faleminderit Ari Gjerazi, Joan Mihali, Armela Ajdini, Bora Boraj, Redi Kurti, Giovanna Gjinaj, Anda Kruetani dhe Greta Shima, ju jeni të shkëlqyerit e Universitetit Epoka. Ju shoqëroj me një super duart rokitje, faleminderit. Dili nga të doni se fundja kjo është shtëpia juaj. Ndërkohë, është kthyer padyshim në një traditë në Universitetin Epoka që këtu vinë artistë nga ata me A të madhe, vjet kishit Eugen Bushpepën. Ndërkohë, këtë vit keni një vajzë që për hir të së vërtetës unë e kam më prezantuar shumë herë. E mi që të gjej gjithmonë fjalët për ta riprezantuar. Ajo është fituese Top Fest, fituese The Voice of Italy, është përfaqësuese shqiptare të gjitha musicalëve më të rëndësishëm në botë, edhe role kryesore. Për më tepër është dhe shkodrane, dhe këtë nuk thonë me kënë shkodranë ta na i banë. Kështu që një super duart rokitje për Elhaida Danin! Sigurisht dhe qumrat që shoqërojmë.
Mirëmbrëma gjithëve. Është një kënaqësi e veçantë për mua të jem sonte këtu, të ndaj me ju këtë mbrëmje kaq të veçantë të jetës suaj. Ju falenderoj shumë që më bët pjesë të kësaj nate dhe duat ju uroj shumë suksese në jetën tuaj, në karrierën tuaj pas kësaj epoke, le ta quajmë kështu. Uroj të kalojmë një mbrëmje sa më të këndshme në këtë minutazh të shkurtër që unë do performoj për ju sonte. Edhe jemi gati çuna? Jo, në mungon një muzikant, madje. Dhe të doja ta filloj me një këngë që më ka dhënë shumë fat, me të vërtet, në rrugëtimin tim në Itali. Edhe me gjitha duat ju falenderoj ju për mbështetjen që më keni dhënë gjatë gjithë karrierës sime, nëse mund ta quaj kështu. Kjo është Mama Knows Best dhe pastaj do këndojmë së bashku. Hajde. Faleminderit. Ja. Duhet këndoj një këngë që për mua është shumë e rëndësishme. Është ajo këngë që më ka nisur karrierën time në Shqipëri. Dhe është ajo këngë që, nëse mund të them, si për ju sot, ishte ajo gjë që më bëri të rritem.
Dhe pasi fitova këtë festival në Shqipëri, të festin atë kohë, me të vërtetë jeta ime ndryshoi. Për mirë, ashtu si që edhe jeta juaj do të ndryshoi për mrekulli pas saj dite. Kjo është si më, leta këndojmë së bashku nëse e njini, këndojni bashkë me mua. Gjithmon me lot, me zë Dikur asë që e një me ishë ti Të një si më Nuk din nga t'ja njësë her Asë nuk dit të përfundoj Do t'a gris të copës jetë shumë baroj Bashk, unë t'a fala të ndje jënë time Dhe sunda të kem U dorëzove ti në gap Po që të vuaj unë për ty Dani As një moment më pekin ti Më zota kesh dhe ti E ti Do me shdojnë shdo minute Do jetojnë shdo sekund Do jim nota në qdo kom Që do ndë Halë kjo shodë gjithë në kom Se ta fala ty ndje jënë time Dhe s'munda të tjenë U dorëzove ti në kapi Por sot më nuk je Se të një hunde E pushtoj që një të ne E për mua s'ka me ble Dhe një më nuk ka ble Se të fala ty një një time Dhe s'munde të kem U dorëzove ti në gabime Por sot më nuk je Se të një hunde E pushtoj që një të ne Time shumë e rëndësishëm ka qenë. Shumë e rëndësishëm ka qenë ai ku un pata fatin përfaqësoj Shqipërinë time, vendin tim në një kompeticion shumë të rëndësishëm, që sapo ka mbaruar para një muaji, dy muaj, në maj, dhe ishte Jonida Maliqi që na përfaqësoi dhe një duart rokitje për Jonidën ose për Augentin që keni pat vitin që kaloi këtu dhe për gjithë artistët që na përfaqësojnë në këtë eveniment. Kjo është I'm Alive. Yeah.
t'ju shoh gjithë në këmbë. Hajde gjithë në këmbë. Kemi shndruar ujë gjatë gjithë ceremonisë. Hajde gjithë në këmbë. Your name is sprinkled crystal clear on glass from all the sides coming on my brain. Blinded by, hey, name can stop screaming out your name so loud. Where are you at? Don't look, baby, won't you come back? Don't look into. I can feel the beat.
changing so that I can show that I want that you're not alone. Know that I want that you're not alone. Cause I can be the one. I can be the one. I see blue, I see blue, I see blue. Oh, when you see everything red. Nothing that I wanna do for you, do for you, do for you. Oh, cause you got a time on my head. Oh, but when you're gone, when you're gone, when you're gone. Oh, baby, all the lights go out. Thinking that maybe I was wrong, I was wrong, I was wrong. Come back to me, baby, be coming this time. One, two. Just another chance, so that I can show that I want that you're not alone. Know that I want that you're not alone. Cause I can be the one. I can be the one. I can be the one, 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 be the one. Be the one, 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 be the one. Just another chance, so that I can show that I want that you're not alone. Know that I want that you're not alone. Cause I can be the one. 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 Faleminderit. Faleminderit Epoka University, jeni të mrekullueshëm, unë nuk naqa pa fund. Duhet këndoj këngën e fundit për sonte, dhe duhet ju uroj me të vërtet suksesin e jetë që kjo këngë ka sjellë mua. Kjo është Adagio, është a këngë që më bëri fituese në një ndër eventet më të rëndësishme në jetën time, në The Voice of Italy. Dhe me të vërtet duhet ju falenderoj me gjithë zemër për mbështetjen që më keni dhënë edhe gjatë këtij emisioni e tjerë. Faleminderit për gjithçka. Ju dua me gjithë zemër. Kjo është Adagio dhe faleminderit edhe një herë. Dall'agonia se sai dove trovare.
me gjithë zemër. Suksese. Faleminderit shumë. Një, dy, një, dy, një, dy. Dhe më thënë pas ati akutit që kapi Elhaida Dani, shpërthyen gjithë mikrofonat. Jam e bindur që po të kishim të gjithë nga një buton të kuqë, si që shaj butoni The Voice, do të kishim shtypur të gjithë në një ko për Elhaida Dani, që mbetet një ndërzërat më shpërthyes absolutisht. Tani pa i afrona i momenti shumë pritur për gjithë studentët, por për të organizuar na duhet vetëm 5 minuta për të pastruar skenën. Dhe do të ftojmë gjithë studentët për të diplomuar, kështu që bëni durim vetëm 5 minuta.
momentin shumë pritur, sigurisht që po afron. Do të thënë jam e bindur që e keni parë gjithë ato herë në përëndra, kështu që jitni atë kapelen, sidomos kur kishit kështu provime të vështira, po erdhi më në fund ai momenti. Kështu që i ftoj të gjithë studentët që i shoh të shpërndar gjithandej duke bërë foto, po është e kuptueshme fundja sepse çdo foto duam ta postojmë në rrjetet sociale që të marrim ato like dhe ato komentet pozitive. Kështu që ulen studentët dhe fillojmë me njëherë me shpërndarjen e diplomave. Ftojmë përfaqësuesit e çdo program studimi për të bërë shpërndarjen e diplomave. Ftojmë përgjegjësin e departamentit të arkitekturës, Dr. Edmond Manahasa, i cili sigurisht do të filloj me dhënjën e certifikatave për studentët me arritjet më të larta të ky program studimi. Cindy Balla, certifikat plus diplom. Ja tek sa ngjitet edhe Cindy. Tani fillojmë me shpërndarjen e diplomave për Alban Bathoria. Aleksandra Xhabiri. Ardit Borovici, Arneda Gjeta, Arila Rasha, Arta Ramadani, Dorela Behri, Eldorado Cekaj, Guga, Eni Mola, Ensare Lezagic, Eva Jazaj, Fationa Bushati, Hussein Resulbegovic, Kejsi Fusha, Klea Jorga, Klesian Muta, Kristian Baku, Lidia Shalari, Marina Lusha, Nancy Falanaj, Ornella Gjoni, Rahul Kotobeli, Recep Sufta, Regina Basha, Sabina Brika, Sara Hoxha, dhe po, reshtojni të gjithë, sepse ju në zë kjo skenë. Sikris Karamani, Shkëllzen Subashi, Shqiponja Dakaj, Ilnir Hamza, suksese, jo, mos e i dha koma kapelen, mos guxote edhe koma kapelen. Këto ishin studentët e arkitekturës, faleminderit, suksese, suksese të gjithve. Sigurisht që do bëni foto, no? S'keni ku shkoni pa foto, ndaj, unë pa kalon nga ana tjetër, po ju lë gjithë vëmendjen tuaj. Kështu që të gjithë në mes, të gjithë afroni nga mesi, vënd, se pastaj do thoni jam doli kastila i përpara që mos dukesh ongë, që më këte,
Faleminderit, faleminderit të gjithëve. Ju uroj shumë suksese. Ndërkohë, unë do dal para kamerës ç'të bëj. Do të kalim tek një tjetër departament. Në fakt do ndalemi tek përgjegjësi departamentit të inxhinierisë së ndërtimit. Profesor i asociuar Dr. Miriam Dini. Për të dhënë fillimisht certifikat plus diplom për studentët Bredli Plaku dhe Griselda Haxhia, njëkohësisht dhe studentët me rezultatet më të shkëlqyera në këtë program studimi. Ndërkohë po ngjiten Bredli dhe Griselda. Ndërkohë vjoj me ndarjen e diplomave për Aleksandër Laloshi. Indrit Laçaj. Iva Meniku. Julian Kata. Güngör Turan. Afroni pak Monday për nga profesoresha. Për të bërë këtë foto që do ta keni kujtim për gjithë jetën. Ky ishte departamenti inxhinierisë së ndërtimit. Faleminderit shumë Miriam Dini. Vjoj me përgjegjësin e departamentit të inxhinierisë kompjuterike, Dr. Arban Uka. Dr. Arban Uka jep certifikat dhe diplom për studentin Ari Gjerazi, njëkohësisht dhe student me arritje të shkëlqyera në këtë program studimi.
Vjoj me shpërndarjen e diplomave. Vazhdoj me shpërndarjen e diplomave për Alba Brozi. Aleksandros Ruçi. Arbi Dedja. Arbi Elezi. Baftjar Tabaku. Denada Bufi. Denisa Cenaj. Edit Dolani. Elda Hoxhaj. Elisa Daka. Enis Berberi. Enrico Smoqi. Ervan Danaj. Geril Pietri. Geral Giovanni. Giuliano Balci. Grant Mustafa. Greta Daci. Ina Hoxha. Candy Hasko. Keti Hysi. Kristian Sota. Marko Doga. Orges Bala. Miraka. Patrik Simidžiu. Pironada Nako.
Rigan Kaci. Renato Muho. Silvio Taleli. Sonila Zaimaj. Tajda Kumbula. Vasion Done. Megi Hoxha. Arbi Dedja. Të gjithë kështu siç jeni, edhe ju kam përshtypjen do të bëni atë foto në rastit. Kështu që un po mundohem të largohem. Afrohuni pak më shumë njëri tjetrin. Grumbulloni, grumbulloni. Faleminderit dhe sukseset të gjithëve. Do të shihemi pas pak. Faleminderit. Ndërkohë, ftoj përgjegjësin e Departamentit të Inxhinierisë Elektronike dhe Komunikimit Digjital, Dr. Ali Osman Topall, për të dhënë certifikat dhe diplomë. Certifikat dhe diplom, studenti Joan Mihali, njëkohësisht edhe student me arritje të shkëlqyera në këtë program studimi. Ndërkohë që është bërë një garrumbull aty tek hyrja, po bëhet kur ke emocione të mëdha. Presim Joanin ndërkohë që ngjitet në skenë. Vjoj me shpërndarjen e diplomave për Alesia Salaku, Amadeu Balilaj, Andjona Çekrezi, Antonio Papa, Ardi Shahu, Darius Vishkurti, David Sakoni, Deni Troshani, Erigen Hoxha, Fabiano Meço, Genti Meraj, Haril Gjerazi, Hergi Emrullaj, Jani Mosko, Kejsi Tusha, Kevin Përvataj, Konstantin Boçi, Marvin Bilali, Regino Sefullaj, Ronald Bardoshi, Zizi, Tuka Rahman, Andi Gjigja,
tani mundoni të afroni sa më shumë njëri tjetrin, që të bëni atë foto në grup. Suksese, suksese në vazhdim! Faleminderit, profesor. Ndërkohë, do të vijojmë me Departamentin Bank Finance. Profesor I asociuar, doktor Ullër Gyn, për të dhënë certifikat dhe diplomë për... Dhe Bora Boraj, njëkohësisht studente të shkëlqyera të departamentit. Ndërkohë, vazhdojmë me shpërndarjen e diplomave për Agjorla Boja, Alisa Mano, Amaril Dalala, Andrea Palla, Ani Bita, Angelina Gjorginaj, Brunilda Meçani, Jansel Hilal Saigon, Chris Rey Laska, Diana Mara, Devis Shiriako, Dorisa Spahiu, Eda Deda, Enris Chacha, Erando Serica, Erindi Bulica, Erta Gjepi, Elson de Brova, Felix Onuzi, Flavia Azizlari, Flavia Avdoli, Gacy Bendo, Iliana Trebitska, Ilvis Balrova, Ina Haji Useni, Klajdi Ormenaj, Klejda Brahim Lari, Klejda Bunqi, Lediana Gjoni, Lediana Makishti, Liviana Hysi, Majlinda Pinari, Marlind Nuriu, Marcela Hamzaj, Mimoza Toqila, Mireja Veseli, Mirela Kruja, Nela Dolarovic, Milka Strava, Rafaela Disha, Rea Tafaj, Resilda Kaja, Ronaldo Gijari, Rosalina Sula, Rosetta Grani, Sara Bakali, Sara Dedej, Sara Dingu, Gerdi Bime, Speranza Reka, Steve Curaj,
Loredana Laho, Ines Serana, dhe Era Quka. Jeni vërtetë shumë në numër, por duhet të sajoni pa tjetër që të kryoni një rreth të lezeqëm për të bërë fotografin që dhe mbani mund gjithmonë. Faleminderit gjithëve grupi. Okej, jam dhe unë diku këtu, edhe pse më dëgjoni thjesht zërin. Vjojmë me studentët e diplomuar në Bank Financë Shqip. Ndërkohë mundohemi sigurisht të organizohemi, sepse jeni të shumtë në numër dhe mua më bëhet vërtet qefi për këtë. Është dita juaj e shënuar, është një ditë që më beson e ta mbani mend gjithë jetën tuaj. Kujdesni çupkat me takat aty. Ndërkohë, vjoj me Bank Financë Shqip, Enis Pinari. Ok, është pak e vështirë ngjitja. Quna dhe goca i kuptoj emocionet në këto momente, por duhet i në mradhen edhe të tjerve të marrin diplomat e tyre. Mirpresim edhe profesorin në Bank Financë Shqip për të dhënë diplomat. Dhe është profesori Nertil Mera. Nertil, kënaqësi. Ishte Enis Pinari i cili mori certifikat dhe diplom, ndërkohë vazhdojmë me shpërndarjen e diplomave për Armenda Daku. Arlin Shalari, Bleona Sulika, Borana Denas, Erkan Beqiri, Esmer Enela, Etual Serjani, Fabiola Dajlani, Feridiola Vajvoda, Helga Puleja, Izaura Bjure. Se ndoshta nuk u dëgjuam mirë. Izaura Byrekasi, Kamila Bekolli, Kejdi Tola, Kesi Alimeti, Kjara Myslymaj, Klea Basha, Klea Kormaku, Klei Koka, Krisja Fezolli, Maximilian Keshi, Mirdiana Lala, Neiva Kaimi,
Reagodo, Rei Hysa, Romina Çenga, Sidorela Paja, Vilma Topalli, Xhemile Metani, Gjeni Dragoni, Gjensila Kaziu, Gjesi Shehaj, Gjuliana Gjeka, Zelie Kupa, Segi Joanidhi, Tani afroni, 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 e njëta gjë, sa më afër profesorit, që të bëni dhe ju foton, kujtim, për gjithë jetën, ta zmadhoni, ta vendosni aty te koka krevatit, gjëra si këto. Faleminderit Bank Finance Ship. Suksese, suksese në rrugtimin tuaj. Ndërkohë vijojmë, ftojmë përgjegjësin e departamentit administrim biznesi, Dr. Jimmy Hysa. Ndërkohë jesho që prisni me padurim, ky është momenti juaj. Përshëndetje. Merë certifikat dhe diplom, studentja. Albasimja! Studente me arritje të shkëlqyera në këtë program studimi. Ndërkohë, ne do të vijojmë me shpërndarjen e diplomave për Atsarova, Ambrashiaku, Angeli Qiko Staci, Anja Çami, Arlinda Slani, Aroilda Ibrahimi, Adelaida Dapi, Angelo Stafani, Azem Ramaj, Beron Karaj, Denio Gilani, Denis Mehilaj, Ezmir Shehu, Geri Ruçi, Gilberta Lala, Ledi Semi, Joana Kostaci, Casey Hoxha, Marlen Parlaku, Megi Gjemo, Misuar Dasula, Redi Tuzi, Sara Gjomakaj, Cindy Cella, Stefano Danaj dhe Joey Rapi. Afroni dhe ju pranë profesorit për të bërë foton. Faleminderit, faleminderit të gjithëve. Ndërkohë,
Universitet, përgjesi Departamentit Informatikës Ekonomike. Por duhen liruar këto shkallë, kështu që çuna goca me energjinë që ju karakterizon. Ftoj përgjesen e Departamentit Informatikë Ekonomike, doktoresh Alba Kruja. Për të shpërndar certifikat dhe diplom për student me arritje të shkëlqyera në këtë program studimi, Redi Kurti dhe Giovanna Gjinaj. Ndërko vjoj me shpërndarjen e diplomave për Adelaida Rami, Alban Shehi, Aliona Trashnjeva, Amadeo Azizaj, Amelia Bullari, Ardit Femaj, Besnik Sulmataj, Bleona Duka, Bleona Meqo, Eda Muka, Elias Konomi, Endri Mataj, Enea Breçani, Eneida Berisha, Eralda Ruqi, Eraldo Çenga. Erblin Zekti, Erika Baliu, Erion Halili, Esmeralda Lala, Fiori Fizi, Goldena Hoxhaj, Alisa Quku, Harila Pango, Jona Cara, Kesi Kalmeti, Klaus Çepani, Klementina Idrizi, Marina Piro, Mario Panajotis Hoxha, Melisa Beci, Pulja Leticia Naska, Sajdi Muda, Sindi Bekteshi, Valentina Roqi, J.D. Choku, dhe Gjeni Solaku. Afroni sigurisht të gjithë bashkë, por jeni treguar më çka thotë se jeni afruar tashmë. Më në të majtë, do me thënë më nga unë, mundoni të vini sa më këtej, sa më në të majtë, që të shpërndajemi në mënyrë të rregullt. Faleminderit dhe suksese të gjithëve. Ndërkohë, do të vijojmë me një tjetër program studimi, konkretisht me Departamentin Marketing Ndërkombëtar dhe Menaxhim Logjistike. Ndërkohë që zbresin studentët që sapo kanë marrë diplomat e tyre në dhurtuar,
Kërgjesin e Departamentit Marketing Ndërkombëtar dhe Menaxhim Logjistike, Profesor Doktor Vusal Gambarov. Certifikat dhe diplom për studenten Edra Sota, njëkohësisht edhe studente me rezultate të shkëlqyera. Vjojmë shpërndarjen e diplomave për Adela Osmani, Amanda Jashari, Andi Hoxhalari, Alkeo Taga, Andrea Kaci, Ani Kodeli, Eni Ahmeti, Ketina Shëngjergji, Kevin Gjonca, Klea Harasani, Laura Nulis, Mariola Muçi, Marli Reka, Marcela Rahi, Paula Jaubi, Rea Gegaj, Sheila Elia, Cindy Kokomeci, Cindy Tache, Sirja Strazimiri, Julia Lili. Ashtu si që jeni të gjithë, bashkohuni, bëhuni një tokë, si që thonë. Okay. Me sa duket kemi dhe një kemi dhe një foto sigurisht. Duhet bërë dhe një foto me GoPro. Kapelen mos e hidhni tani, se thonë që sjell ters. Hidheni në momentin që e hedhin të gjithë. Departamenti më entuziast i mundshëm. Bashkë me profesorin që më duket se ka një, ka një t-shirt të printuar me emrin e departamentit, besoj apo jo, Oskar Lidia? Faleminderit të gjithëve, ndërkohë do të vijojmë me një tjetër departament dhe konkretisht do të ndalemi tek departamenti Economics. Ftojmë profesor i asociuar, doktor Eglantina Hysa. Jemi Departamenti Economics, profesori asociuar doktor Eglantina Hysa, për të dhënë certifikat dhe diplom për studenten Amela Dervishi, njëkohësisht studente me rezultate të shkëlqyera në këtë
deg dhe program studimi. Vjojmë ndërkohë me shpërndarjen e diplomave për Adela Beqa, Balvina Demiri, Blaze Koni, Bruno Qatipi, Dea Lilaj, Doriana Mirashi, Eges Shevanaj, Elda Qifliku, El Medina Latifi, Eni Kodra, Enji Banda, Erida Gera, Esiana Mema, Ledis Shaliu, Hatice Shtaro, Inesa Verleni, Joana Marku, Casey Ayazi, Klea Hoxha, Melisa Pajo, Nikola Bitri, Semi Gjyli, Suada Maloku, dhe Valeria Mema. Jeni gati për foton? Sukseset të gjithve. Ndërkohë, do të vijojmë me një tjetër departament dhe konkretisht atë të shkencave politike dhe marrëdhënieve ndërkombëtare. Ftojmë doktor Islam Jusufi. Ndërkohë që presim studentët që të zbresin, dhe studentët e shkencave politike që presin me padurim nga ana tjetër. Jemi në Departamentin e Shkencave Politike dhe Marrëdhënieve Ndërkombëtare, doktor Islam Jusufi, për të dhënë certifikat dhe diplomë për një studente të shkëlqyer dhe janë studentet. Anda Kruetani, Greta Shima, ndërko, ne do të vjojmë e shpërndarjen e diplomave për Ajla Maksuti, Dasara Maluka, Drita Ymeri, Endri Ngresi, Eni Sheu, Engji Lipa, Ermira Hubi, Fabiola Hajdini, Ingrid Jegeni, Kassandra Topalli, Kelsiva Hidershaj, Klajdi Balanca, Klea Vogli, Meri Musaj, Mikela Basha,
Oliger Takula, Sinan Yılmaz, Sonar Mesi, Fatma Sevde Uçavlu, kështë momenti që të afrojnë sa më shumë njëri tjetëre dhe të bëni foton. Afrojnë, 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 shkoni mandi. Mënga e djatha juaj për të bërë një foton në qëndër. Ishim pra të diplomuarit e Universitetit Epoka, që sigurisht po bëjnë edhe selfie në rastit. Urime dhe suksese të gjithve! Sigurisht, qëndroni gati, sepse është ai momenti ku do të hidhni kapelet, po vetëm pas pak. Tani unë e di që ju sigurisht sapo jeni diplomuar, po mendoni për pushimet e verës, por çështja është master vjen shumë shpejt, është në prag masteri. Kështu që për të gjithë studentët, kujtojnë bursat, sepse më të mirët e çdo programit Universitetit Epoka përfitojnë bursë studimi 50% në programet master që ofron Universiteti. Por jo vetëm kaq, risia e këtij viti janë bursat e reja në programet master dhe doktorat që Universiteti Epoka ofron për vitin e ri akademik. Të gjithë studentët e Universitetit Epoka përfitojnë bursat deri në 50% fal arritjeve të tyre. Kështu që bëhuni gati për masterin, se vjen shpejt, po sigurisht duke shijuar pushimet lezetshme këtë vit. Dua të krijoj një çik suspans, po kam është krijuar mjaftueshëm. Okej, doni të hidhni kapelet? Shoh të gjithë që janë gati për kapelet. Tani për të organizuar, sepse skena është shumë e vogël dhe jeni shumë. Do mundohemi të vendosemi të gjithë në skenë dhe disa poshtë skenës. E provojmë? 3, 2, 1, ftoj të gjithë studentët e diplomuar të Universitetit Epoka! Afrohuni, afrohuni, afrohuni shumë njëri tjetrin! Afroni, afroni dhe më shumë, se këti nga mbrava shumë që ka vënd sa të duash. Kështu që... Jeni mbledhur të gjithë. Jeni të gjithë bashkë aty. Jeni gati për të hedhur kapelen, por përpara kësaj. Lexojmë betimin. Atë momentin që lexohet ai betimi, ai momenti që thoni betohen, betohen, betohen dhe pastaj hidhni kapelen, është Eva Jaza që lexon betimin për këtë vit në Universitetin Epoka. Në cilësinë të diplomuarit Universitetit Epoka deklaroj se do të vë në shërbim të komunitetit tim, zhvillimit të arsimit dhe të mirëqenies së shoqërisë në përgjithësi,
të gjitha njohuritë, eksperiencën dhe aftësitë e përfituara gjatë studimeve universitare. Zotohem se do të sillem me ndershmëri dhe integritet, me përgjegjshmëri për veprimet e mia, në respektim të plotë të drejtave dhe mendimeve të dinjitetit njerëzor. Zotohem se do të përpiqem me të gjitha forcat e mia për përmirësimin e shoqërisë ku jetoj nëpërmjet parimeve të qytetarisë dhe pjesëmarrjes aktive. Zotohem se do të jem një ambasador i shkëlqyer i universitetit tim dhe do të përpiqem nëpërmjet punës sime për të mirën dhe reputacionin e tij. Zotohem se gjatë gjithë jetës sime profesionale do të njihem si një person i ndershëm, i thjeshtë dhe punëtor, i cili vë dijet dhe përpjekjet e tij në dobi të shoqërisë dhe paqes mes njerëzve. Të gjithë ata që janë dakord, të dhonë një zëri betohem. 1, 2, 3, betohem! Ju presim atje.